Luksi gjallë, avionët privat që udhëtojnë super të pasurit. Një dhomë gjumje stilit bashkohor me një prekje të hieshis klasike, e kompletuar me shtretër dhe mobilje të përmasave mbretërore, shampanjë dhe pamje panoramike. Mund ishte fare mirë një suite hoteli me pesyje, por në të vërtet është gabina Airbus A330 VIP, asgjë më pak se një pallat fluturues plot 200 milion dollar. Avioni luksoz i ndërtuar nga Complux, një kompani zvicerane e specializuar në dizajnin dhe mobilimin e avionëve të mëdhenj privat, përfaqëson më së miri artin e vërtet kur vjen puna tek dizajni luksoz i gabinës. Në këto dy dekadat e fundit, është rritur në mënyrë dramatike numri miliarderve dhe multimiliarderve në botë, duke shtuar kështu dhe kërkesën për të fluturuar në mënyrë luksoze anë mban botës. Por teksa avionët privat vijnë nga të gjitha format dhe përmasat, vëmendja më e fundit është tek avioni A330 VIP.